tentatana, luftojnë male, banë mund filmin dimri fundi, drita. Po, Randa, po? Që është mi kjo këngë me spyllit? Hajde, Ervin, hajde, se u lodëm, kemi prerë dru me sopat, akoma me sopat i presim. Ej, akoma me sopat, funcionon e ju dhe me drita? Po, me sopat. Ua, po ju nuk e dini ofertë më të fundit të bankës kredins? Ti e kredi agrobiznesi, është shumë e mija, Randa, është deka dhe vizës e njerë. Po, do më thonë, ti merr një kredi deri në 30 milion lekë të vjetra, nuk ke nevojë fare për garanci, mund të bleni zetor, mund të bleni traktor, do blini edhe një motorsek, bini rehat, ato drut që ju lejohet për t'i marrë në pyll, për nevojat e shtëpisë, të paktën ti merrni sinjerin. Po, si të shkojnë nga fshati në... Duhet me shku deri në qytet? Jo, jo, është furgoni i bankës kredins, që quhet Mobile Branch, Dega Lëvizëse. Edhe ti sjellin do më thonë. Jo, jo, nuk ti sjellin, do vjen vetë furgoni, se është interesante, tamam si dega që është në qytet. Aplikimi, do më thënë, nuk e bën... Ajo dega funksionon tamam si një degë standarde, ku ti mund të kryesh çdo lloj veprime, mund të hapësh një depozit, të cilësh një llogari bankare, mund të kryesh veprime tek ATM-ja, mund të rritësh tek... Si e vendos kontaktin fillimisht? Po ke website-in me... Si ta gjejon këtë? Jo, nuk ka nevojë ta gjesh ti atë, se gjen ajo ty, se banka kredit është ku do ndodhur. Po, është ku do ndodhur, të vjen këtu në fshat ku ti je, edhe në çdo vend tjetër. Se Mobile Branch e këtë punë ka me furgonin, shkon në çdo cep. Tak tak tak, sot ka lehtësira. Ti vetëm bindu ose bind burrin dhe shkon ti me një kredi. Okej? Se pun fare ty do të lësohet puna. Mirë. Patjetër. Vazhdo ti zonje. Do presësh drumë sa pas ose. Qysh apo jemi se të rapërisim. Jo, jo, vazhdo. Priti këto sepse si sa e kemi bërë mali. Uersua, do fillim të ndezim sobën. Mirë, drita, vazhdoni punën. Hajde pra. Hajde. Çojm drut. Hajde drita. I marrim. Hajde, drita! Ja, iti, dhe marrëm ta. Bollu nga e kove, drita, se vje burri. Po mërë, të se harrojmë.